Jemi kthyer sërish në studio dhe tani është koha për të ftuarin e radhës. Aktori shumë i dashur për publikun shqiptar Kreshnik Ibrahimi është sonte nëj. Do të flasim për jetën, verën, pushimet, por edhe për punën, pasi e kemi në studio. Mirë se na ke orë, Kreshnik. Mirë si e gjeta, Adelin. Faleminderit që sonte je bashkë me neve. Të kena lënë bollë me pushu se që sa je orë e ke koha me orë në studio. Faleminderit shumë, Adelin. Shumë kënaqësi me konë nej në emision të Adelina Hasanit edhe në emision të ATV-s. Shumë faleminderit që më keni ftuar. Se s'është vëqë Adelina, s'është shumë djerme. Po, emisioni, bine që to i shola s'ta morin. Dhe që ne dalë që të foli. Ava shumë kënaqësi me konë disysh të shpia, sepse unë i shkoj publikut edhe spektatorit çdo javë te shtëpia nëpërmjet ekranit të ATV-s me emisionin Iqbin Albana, por sot me kon të shtëpia diçysh më ndryshe dhe punina shumë komod dhe shumë mirë. Për këtë arsye kemi më fol shumë çka edhe disa gjëra shumë interesante, por tregon fillimisht çu shkalove në Kosovë për këto ditë. Adelin me qendru gjatë. Adelin me pyet një gurbeçar çu po kalon në Kosovë. Tër dita me tu gurbeçare. Tër dita edhe mu, çka më vë? Jashtëzakonisht shumë mirë. Pushimet kom vendosë si kom kalu, do më thonë, gjithë këtë kohë kom qenë vetëm me familjen time. Unë jam pak asi katonori klasik edhe kom qefë shumizën e kohës me najtë në katon edhe me shiju pak edhe kom një familje shumë të modhe, do më thonë, agjallartë, nonën vllaznit, motrat edhe tonë kohën, me thonë, drejten nuk kom pasë asë një aktivitetë. Si të thush timin, ose me punen, ose me aktrim, ose diçka tonë kuën, kom qëndru në katon me familjar. Po fundit për familjar jenë. Sigurisht, ajo është molli maj mas që njeve, si thush në merë molli, sepse është vendlindja, është atë dheu, janë familjar, të ata njerë që na mungojnë, edhe ki qift ato ku sa rinda, më thonë, më qmoll me ata njerës, po edhe mi me konë në atë vend ku gjithë shka ka fillu e jotja, me konë në atë vend ku i ki kujtimet më të bukra, dhe më thonë aty ku i rrit, aty ku i ki kalu femirin, aty ku i ki kalu, dhe më thonë gjonat që i ki mësu mbi jetën, dhe këto ku, dhe më thonë gjithë kohës kom qenë u bon shumë, gati një mui faktikisht që jam ardhë në Kosovë, disa ditë pushime, plajsh, i mënu mi bo edhe në bregdetin shqiptar, po për ndryshe kom qenë që sajde, ty taku shumë bashkën. Ka qenë edhe randi me qëndru gjatë në shtëpi, aq më tepër duke e marë parasysh një fatkeqësi që e patët para disa kohësh. Sigurisht është shumë e vërtet. Familja ime, si që din, kena përjetu një fatkeqësi. Para dy muesh e pak bëhet që në një aksident trafiku, djali vllaut, do më thonë nipi jam, 8-vjeçar, e ka humbur jetën. Ka qenë një dramë shumë e madhe për neve, një diçka që na ka godit jo vetëm neve, po muj me thonë këjtë njerëzit, këjtë ata që kanë dëgju, po jetë është e tilë, jetë atë sprovën, e ka sprovu vlohën temë këtë rast me këtë humbje, normalisht nuk ka qenë e letë ta përbaloj, edhe për mu ka qenë shumë e vështirë, Adelin, që... E që ma ti për që jeni prende dhe dini saksisht... Sigurisht, gjitho njëri që është prende, po gjitho njëri që është njëri mbi gjitha e përjeton, po për mu ka qenë edhe shumë e ndjeshme, sepse edhe profesioni jam është prej aktorit, ka qenë shumë e vështirë, dalë prapë edhe gjeshat forcen mërëna vetës që me bo humor, edhe me bo komedi, sepse... Të ke fundit, ajo është puna jame, do më thonë, i detyruam njerëzve, i detyruam publikut. Është dasha dhimbje me majtë mërëna vetës, me shëndru në forcë dhe me vazhdu tutje. E kemi diskutu, të njëjtë në dhimbje, kemi ndarë edhe bashkë edhe mrapa kamerave, por si që the dhe të kjo është puna dhe është ajo që neve në ambonë edhe duhet me u kupë. Kjo është jeta, Adelin, nuk ka qenë e leta së për ty të humbë është prindin, po asë për mu të humbë, po asë për kërkon, nuk është humbjet. Ne duhet t'i pranojmë, duhet t'vazhdojmë për para, të ke fundit, kjo është jeta. Kjo është jeta, me jetu me dhimbje, po me u mundu me më shefe dhe me masku sa ma mirë që mundeme.
po e lëm anash këtë, po vazhdoj me diçka të bukur, siç janë pushimet, ardhja këtu, apo atë rast me uçmall kështu mirë me familjen. Se ata ty të shohin, po tek tas mundesh me i pa gjithmonë. Me thonë drejtën, po, jam munu, uçmall jam munu me shku pak edhe në për festat e familjes që kanë pas. Apo të nëjë dasëma? Po, jenë konë disa dasëma, për përshka këtë tragedis, do më thonë, jena mundu pak mos me qenë, por të ke funit ti ke dhimi, po dikush tjetër ka gëzim, dhe gëzimi edhe dhimja jenë pjesë pandash me jetës teme, kom qenë të këtë djali agjes, të këtë familjarë të tjerë, të këtë njerëz, jë mundu me qenë, sepse sot dasmat në Kosovë, nështë e në bo edhe një pikë ku na i takojna shumë njerëz të familjes të u, njerëz që nuk i kena pa, ndërshëta me ku, edhe që shedim jeta na ka shpërnda në gjitha onë, jo vetëm në Evropë, po edhe në Kosovë, jena të ndamë gjithë kush ka obligimet e veta, e jenë pikrish këto ato festat e familjes ose ato venet, ku bashkohesh, ku ishe njerëzit, ku i takon njerëzit, ku flet me njerëzit, ku e njën edhe opinionin e tyne, që është shumë i rëndësishëm, fjale vërtet se e murë. Shnet, kameramanin. Aty është veni ku, si thush, mund është mi taku edhe mu shmall paka shumë me njerëzit e familjes. Tash, a presin në gjdo më ledhit të mja u bu atmosferën, të e mërë parasysh profesionin. Gjeth, Adelin, gjeth është shumë e vërtet kjo. Gjeth, kur janë këto momentet ose këto mledhet e familjes, gjeth kreti drejtojnë sytë prej meje, po unë me të thonë drejtën Adelin, është pa mundur për mu në ambjent familjar me ushtru profesionin të amë. Nuk e di, po qa që më vjen more, qa që kuqna, aso nuk pasha zotën, shumë, asë njëherë nuk kom mujt, asë njëherë nuk kom mujt, më ka ndohë para dy vjetë, i në konë një dasëm të dojtë e nonës, a një në ka rej, ka keqe që i thujnë anë në duga gjenë, edhe isha të dojtë e nonë, edhe mu tekin ata, por zotë, kreshnik, hajtë quden, edhe po thuj se krejtë të ne, i në gjifësha ata që ka e në aty, nona jeme, tu dolë, ma bu një djali e mos shkretë, në e sanë që shë kiza nati, edhe jem qurë, kër jem dolë në skinë, mas parti, nona më kalëzaj ke kënë me përshëndeti, një listë përshëndetje, përshëndetje tizën teme, përshëndetje dojë, që harruve ato atje, edhe që aty e ko pasë një moment, që kom dollë në skenë edhe jo mënu me bu humër me ato senet e familjes, do me thonë, jo me dojën e nonës, jo me ato, jo me këto. Adin, dishka humër i juni i mrenë, që më që shkonë se nuk e di po shumë nina në sikletë para njerëzve të mi me dollë kuqna. Ma përpora dalë që më Frankfurt, 2000 veta që ti përpora publik, nuk e kom problem se sa kur ti shot 2 familjarë. Nuk e di pse, nuk mëj me e shpjegu pse, nështë ashtë taj respekti që e kom për ta, ose mos po shkretoj diçka në skenë, edhe sidomos kur e kom momin aty e kom jashtë zakonisht shumë sikletë, e kom pas njerë një shfaqe në Gjakov, kishë i mardhë me regjizuart nga Tirana, që i kisha në studime, shok ati edhe erdhëm një shfaqe me bun të atrin e Gjakovës, edhe ishë një skenë tash, ku aktori tjetër kishë më munu me më gjujt mu. Edhe në qatë moment kër e ka kapaj Shqipken, kër ka bonona e, o, ma mytë e djallin! Se me nej ke që është vërë një me, edhe këtë sola e ka njësë të keshë, edhe nuk e di, e tash oj mama, të u dash mu këthy kështu oj mama, so ka mduhet kur gjo, veç shfaqe është ashtë, edhe gjithë kur mduhet t'i shka, edhe tash të emisioni, në thirë telefon, non, qy që shka t'kishin bot, kishin sakatu, se i merë gjithmonë, non, a i merë. Kur qysh me kuptu që së është dhe vërteta? Jo, kur e, s'ku mujtë kër mi a shpjegu që, avdhej, non, se e përjeton, avdhej, në qatë moment harën që është aktrim me non që është, shtu për në me, nuk e di, e kom shumë, Adelin, këtë pjesën të familja s'di, kur nuk mund. A i metin a i kujtë hatri atë ndosim që dole bone a i gare me? A, nona më thëj ke, jo, në diku është tashu, dashke dikujna pak, Adin, dikon mera, nu, dikon, Adin, asi është në bile i kisha do dojtë nonës, ata jënë Gjakovore dhe ishin ullë, bashkë aty për para muzikës, edhe mësi dule anë skin, i tash ati këngëtorit, se a i këngëtorit tonë ku e një kënej ka atyne, po ata jënë Gjakovore dhe Gjakovore, djetë, jënë cicijosh, as ta jebin ata as një cent, e a i këngëtorit dy urë të ju kënu që shto atyne, edhe më kur dule anë skin, i tash këngëtorit të qëre, ti gabim i ka ju kënan që tyne, se qëta s'kan me ta qita as i cent bakshesh, kënoj ju atyne tjerve, atër nona, nona bonë hurë se dojtë, i dojtë të Gjakove si ke ofendu e ke thonë kështo, edhe atër
pse e tho kështu, pse e tho kështu, i thash mom kur nuk dal mom. Kur mo e kryva me se të karrierën të në para familje. Po, para familje se kam shumë, nuk e di një siklet. Po, kështu gjatë karrierës, atë ka ndodhë me imbet hatri dikuit prej ftyrave publike për humorin që e ke bo me ta? Mas shumë t'in qafi pa të gjujt Ramushit, po... Po, Ramushin, sigurisht, Ramushin gjatë e kom imitu. Jo, ka dash zotin nuk e kom pas këtë problem, do më thonë për njerëzit që seriozisht që nuk e din, Ramushi ka qenë ai njeri pikresh që më ka shti mu me imitu Ramushin. Unë e kom qenë i ri dikon 13-14 vjeqare edhe si i vogël, adin, kom pas ka pak talent, që shtu të ishin këshit, nuk e dit, ashtë. Edhe ja kompanis ka pak me imitu, se Ramushi është një pash i familjes tonë, familjes Brahimaj në Shqipon Dushkajës, edhe është bashnip, do më thonë, kena edhe lidhe gjaku, edhe një moment i tregu në Ramushit që është kreshniko, avdhen që ti imiton ty, edhe kur nuk e arroj që aty për herë të parë, më ka shtia i vetë me imitu, edhe u pacun kome dhe më boni tha, zëtja Radinaj, qëfar për shtyve keni për proqeshet në Kosovë, mu dretu me zëtja Radinaj, dhe unë ju këtheva, falim diri, zëtja Radinaj, po shiko proqeshet për para me funu e kështo, edhe që aty ka fillu, me thonë drejten edhe jo, absolut, asjerë, për kundre zira mushi sarem të konë më boni, ku jeti une, a vëdhen që vëdhenve këti une, e nuk më pas asjerë kështo problemet tila jo. Sa më të spas nani, ke qitë pak onash këtë gjithë shka është adin me kohën dhe e kom një natyrë sa kohën e funit njerëzit jenë botë ndjeshëm, sidomos në Kosovë, në këtë pjesën e politikës, dhe më thonë jenë shumë të ndjeshëm, si të gërisht edhe rjetët sociale, menoj që kanë degratu dhe eri dikon me këto ofendimet të share, sa i përket partive politike ose bindja politike, që une nuk jam pro atyre gjonave, edhe pikrisht për këto gjona, sepse ti del bon humor si personajë, ose si që kërë rral njerëzit munen me emosh seriosisht, edhe këto edhe munu humorit politik me ikë definitiv, do më thonë, mus me pas të bëj me pjesën e humorit politik, sepse njerëzit ti e thu për ajgare, ata e morin për një me, edhe bëhet një lëmë shimadha, ty e për që atë arsye, kom vendos pak me estu stu. Për këtë të pyta, i ka mbet hatrin, a i kujt derisët, sepse... Jo, nuk kom pas një ras, jo, nuk kom pas, nuk kom pas, mund ma të theksu me kom pas Ramushin as njëherë, për kundër e zi, do më thonë, aj, gjithmonë keshët. Veç Ramushin vazhdojnë me dosht muzikën, edhe vazhdojnë me pas qëf me knu. U, më të knu, nuk e dip se, po vazhdojnë me knu, nej, se, e ka dëshirë shumë të flakë, gjithë kun ku për shë, a një maj ka shë, a maj pukuro shë, edhe kongën tjetër e dinë e kala, Bajram surin kalli e kallën jo ka përshkën më zhën këjtë albumi Ramushi din që të tri kong ka përshkën më zhën nëj kën më zhjo ja mere me zhjall po e lëmona e ka me qep e ka shumë me qep njerëzit që e njojn folklorin në më thonë unë kom posë rasin disa herë për shambull me qenë shtepinë e ti, ajo është një nga koleksionust e jarëzakonqën folklorit, e runë këto traditat e folklorit, e ka marakat folklorin e vjetër që shënë knu, atër ka inqizimit jarëzakonqën me që besëm as arkiva e Radio Prishtines në ashtë anatë ku nuk mundet me pas kaseta ose muzikë folklorike që shkaj. Pëllohem Ramushin ona, është bukthejmë pak sërisht e këte, thash ma herët që tërë dita me thunë u bune gurbetqar, po kjo shkurja në Gjermani ka qenë ndoshta për ty jo, sa për neve për publikun shumë spontane. Dyqysh gjithë shka shkoj shumë rjetëshme dhe veç kure pom që u shpërngullja dhe jetove në Gjermani. Dy mënyra ka për me shku në Gjermani, ose mu martu, ose me najvijes puna, ose unë jëmë shku me këtë paren. Do më thonë, në gjatë kurës kërë kom qenë Shqipëri, në ato në vitin 2015-2016, do më thonë, kom lidhë kuror, edhe jëmë konë pas martu, edhe në atë ku atëherë që ashtu në 2016, ndullën letrat edhe kom shku në Gjermani, do më thonë, qështu... Qysh ke adaptime atje edhe, qysh shkë jetë atje, sepse jëmë su paga shumë me një mentalitet këgja ndryshe? Adelin, shumë e vështirë, sidomos me lonë,
me lon karrierën ose me lon se mu më bon kogja shumë vite, nga viti 2005-2006, kur kom fillu me prallën me të panë, pastaj Shqipëria, pjesa në Portugali, pastaj studimet në universitet të artë, deri tek magjistrimi jam në aktrim në Shqipëri, dhe gjitha të vite karrierë, mi lon për një herë, dhe më thonë është shumë problem. A i le për një dashurit madhe, apo për një jetë matë mirë? Mu me thonë dyjat. Mu me thonë dyjat. Ka qenë edhe dashuria ajo që e kom lon, po ka qenë edhe një jetë ma e mirë, sepse për fatin keq në Kosovë edhe në Shqipëri edhe në Balkan, sinqerisht, profesioni ju një aktorit sot është nivelin zero, me më thonë, apo kuptoj, nuk vlerësohet. Saj përket pjesës financiare. Saj përket pjesës financiare, për fat keq, këtu krejt i njën politikan, këtë njerës bojnë pare, aktorët nuk bojnë pare, apo kuptoj, sepse aktorët e kanë një profesion që nashta nuk munën, nashta edhe me vjedh, nuk kanë njofshem, nuk kanë ashtu, unë e kom qenë njënën prej atyne që nuk mu ka dhonë asë një mundësi për jashta projekteve private, që kanë qene për televizionet private, pavarësisht që ti je e ki kry universitetin, ose ki magjistru, ty nuk të ofrohet një vend i punës, nështë ta me një teatr, minimalisht, që ka mundet mi ofru një aktori, nuk mundesh me një rëllë që ka ti e merë një herë në vetë, për shumë me një projekt filmik, ose t'i shka me siguru në bjetesën tonë. Edhe kjo është realiteti që edhe sot, qindra aktore kanë, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, qoftë ato. Dhe më thonë, aktorët dhe shumica aktyne njerëzve që meren me këtë punë, ose që e kanë profesion këtë punë, kanë problemet të të mërshme financiare. Edhe unë kom qenë një prej atyne. Ti e din kohën kër jenë ataku në Tiranë, kanë qenë këtu e 7-8 vite, kër ke ardhën me emision ati, ku a studime, mu më shdash me punu që me mujt me e... me financu vetën, apo këpëtanë, sepse ty në fund të mujtë dësh me pagu qëronë, në fund të mujtë ki obligime tjera, do më thonë mi kry për universitetin, për këtu, do më thonë është shumë problematike. Edhe që ajo ka qenë arsyja që me i mosh kër e kom po vetën që jam 28 vjeqë, apo këpëtanë edhe i thu vetës pritë që ka më franë kjo venë, apo këpëtanë, se gjithë mund një me ashtë shpresën që njeve kanë gabu që nga kanë thonë, ajtë se ka mu bo mirë, ajtë se ka mu bo mirë, dhe gjithë ditë rinia e shuhen që s'ka mu bo mirë, apo këpëtanë, e shuhen gjithë ditë që gjithë ditë largohen rinia për këti venit, gjithë ditë njerëzit intelektuale ose truni këti venit largohen, atëra këtu ka një arsye shumë të mojë pëse po largohen njerëzit. Në më thonë që ose ti njerëzve nuk ju kryon sigurin këtë venë, në që ose ti punëtorve nuk ju kryon një siguri, atër normalisht që ajë, thot e, që ka po bëj, kush është rruga ma zhjë, ka për një valigje në kraja dhe ek. Ti ike, po a u pendove në ndonjë moment në sfidat e para për veprimin që e bona? Adelin... So ka që në vështirë këtë komplet jeta fillem në Gjermani? Është jashtë zakonisht shumë e vështirë, kush të thot që është letë, Adelin, unë jem shumë krenar për vetën që edhe sot, edhe që ja kom dalë në Gjermani, edhe që kom ngrit një produksion, edhe që kom ngrit një super emision sukseshëm, edhe që kom sot stafin tem, kom studiot e mija, kom bashkëpunëtor të mi, kom projektet e mija shumë të mdoja në Gjermani, unë kërë kom shku atje, mos të menon kërkush që është një bot me lullë atje, mos të menon që dikush ka me të prit me lullë në Gjermani. Unë ta thëmë sinqeresht, unë kërë kom shku atje kom punu pastrus. E thëmë me krenari, se mu ka dashtë në atë ku më ka lindë vajza, ku më pasë familjen, njerëzit të kë familja menojnë që ti ke shku jashtë, je dëtëru, mi ndimua dhe familje, ke obligime tjera, une nuk e kom pasë babën, sepse e kom babën e vramë luftë, është dashtë nështë ta meni mu nanën, mu të ravlozni tjerë, në më thonë ka qenë shumë e vështirë kërë kom shku atje në fillem. Dy vite pastaj kom punu në BMW, të këbëmveja që shqitojmë na, kom punu në fabrikë, si punëtori thjesht, dhe më thonë një punë që mi thonë dikuj se qëfar punë është në BMW, njerëzit nuk e besojnë. Dhe më mi tregu dikujna që i kom 16.000 sharafa në dit, i kom bu me burë mashinë, po është kërë, të i bu 540 kërë, dikuj i do këtë që shka mundësi kjo punë, me dalë në ora 3, me njëzit, me i hypë 3 trenave dhe me shku në punë. Apo këpëtan, edhe me ka për mashinën 15 në 6, edhe me lonë edhe në ora 3. Dhe me thonë, i kom dy sytë, i kom dëmtumë, sepse prej distancës më shdash me vënu syza, kom probleme me qafën, duhet me shkute fizioterapisti qdo dy javë. Dhe me thonë, nuk është jetë e letë atje që ka të pretë. Dhe me thonë, po, të pakten atje që ka ka, atje ka e diçka që ty nuk të hupë muni. A vëdhe se nështë apo bona shumë serias këtë pjesë, po
është një lloj rrëfimi i atyre sakrificave që unë kur kam shku atje. Pastaj, me kalimin e kohës, kom pas guximin. Me guxu, më rikthyn profesion të amen. Edhe pse shumë njerëz ju ka dokte pa mundur. Tysh në Gjermani aktor, tysh në Gjermani ti do me organizu komedi për shavu, kur ja kom njës me kabaret. Tysh ti me mu fut të teatrët Gjermane, ose tysh me gjithë lidhet për me fut dhe të teatrët Gjermane, ose tysh ti me hop një produksion në Gjermani. Aman që se je i vendosën, që se ki ide qarta, atër urna edhe nisja. Unë ja kom njës, normalisht është konë fështirë, është dosh me lonë gjithshka, me kalu në ashta momente jo të mira, në ashta me konë në brahë të bandë të dhëtu, më të dhëtë ku pëtë lenë nofti, apo guptan, në ashta me shkute një shfaqje, mi posë 10 veta publik, edhe me dollë për qëta 10 veta me buj shfaqje, po ja kam njës me 10 veta, 20, 30, 40, jëmë dollë vetë, këm shkep fletushka në rrugë, jëmë shku vetë në bërba u shtela, jëmë shkep njerëzë e fletushka, jëmë shku të Gjermani, në teatrë, këm folë që unë jëmë një aktor, shqiptar, du me buj komedi, kanë po njerëzit, kure kanë po që e ki seriosisht, ja ka njës 200, 300, 400, 500, diri sa vetëm para 2 vite, mi kom realizu 35 komedi në për gjithë Gjermaninë dhe Zvicër vetëm. Dhe kom pos gjitha salat përthuj se mund të them që kanë qenë plot, mbush në plot. Kraha sfidave, besoj tash je i përmbushën në aspektin profesional, gjithësëse sfidat nuk janë as një hetë mantë. Pas komedi, se pas atoj, atër ide më ka ardhë një ide vetë, du me bo një emision me trajtu jetën e diasporës, me trajtu problematikat e diasporës. Une, kom thonë, qka muj me bo, une tash që jam në diasporë. Në thonë, qka mundet me bo Krishniki tash që është në diasporë. Në më thonë, okej, karriera në televizion atje kretë, tash unë e këtu, qka unë e mëj me bu. E edhe më ka ardhë ideja me kriju emisionin i Gbin Albana. Ka qeni sakrifiz e arzakonshme, Adelina, po lavdi zotit edhe njerëzve që më kanë mbështet. I shosë sot studiot këtu moderne t'jujat, po unë e kur e kom njës emisionin tam në Gjermani, e kom njës më podrom. E kom ly zitin me njërë të bardhë, e kom qitë një letër, e kom printu atë, e kom qitë një foltore, edhe ja kom njësë në podrom të i gjiru. Dhe më thonë, ja kom njësë një vedja në podrom, një vedja në rrugë, një vedja në baushtelë, një vedja aty, një vedja këtu, një vedja këtu, se kom posi kameremani, kom posi dy kobla, i parë kom të kamerës, një kamerë, një ashto, apo këptan, edhe gradualisht njerëzit, a di shka ka diaspora, diaspora është shumë dashamirëse, është shumë ndimuse. Po problemi është që në diaspor pak është të zhgënjime diaspora prej media, prej mediave të kalume, prej njerëzive të stradës, është të dëshprume edhe nuk ka mo besim për mi besu një diçkofit medias. Dhe me thonë, është si kërë e fëmija kërë e prejk, adin e ka prejk ato shpërjetin edhe tash gjithë e ka, adin si kërë gjigja, që ashtu e kom gjithu në diasporën. Dhe me thonë, me frikë, që ku ku më spënduhë t'i qka, apo këpëtan, jo se ka qenë besimi humbën të këtë diaspora. Kër njerëzit e kanë po që e kom serizisht, kër njerëzit e shojnë që ti ki ide të qarta se qka do me bu, pasaj fillojnë të afroan. Edhe ka dorë zoti sot, kom meqë, bashkëpunëtorë, njerëz, shikus me miliona, që e shojnë i Gbin Albana emisionin, që është pjesë atëve, sigurisht, pjesë pandashme e kësaj medias shumë të foqeshme, edhe që t'jam mirë njës ty, sepse ti ke qenë oguri mirë i këti bashkëpunimi. Ka qenë bashkëpunimi të gjithë dhe përfundimisht. Unë jam jashtë zakonisht shumë i knaqë, unë du t'a them edhe këta djemë dhe vajza që përna shojnë për mes regjisë edhe që janë polt aty, është merite atyre, është merite jotja, është merite drejtarve të këti institucioni ose të këti medias, edhe të atyne djemëve në montarë që përna këshyrin aty ose në atyne në regji që për shdo javë edhe pëse na jena produksion i jashtëm edhe jena produksion nga Gjermania që e prodhujmë këtë emision për kujdesen me detajet më të vogla që me shku gjithë shka mirë, shku që ju jam mirë njës. Është obligimi të gjithnive për fundimisht. Tash krahas punës, suksesit, reatis në aspektin profesional, sigurisht po du me undoll pak edhe tek jeta personale, tek vajza cilën e kemi parë që e ke një lidhje shumë të veçanë. Sa kejsi të ndryshë jetën? Kesi më ka ndryshu totalisht jetën, Adelin, edhe Kesi ka qenë edhe një arsye që unë kam shku në Gjermani. Kesi e ka një emën shumë që ditëshem, do më thonë është bashkimi gjerë. Po i shojmë në ndërko Kesin. Kjo është Kesi, është vajza ime, gati i bën 5 vjetë, tash i bën me 4 në nëtorë. Kesi ka një bashkim të fjallëve,
pse është formu fjala kesi. K-ja është te kreshniku. E-ja është marrë prej fjale skena, që është diçka e pandashme e jetës tame. Skena, do më thonë që është gjithçka që ka kom kalun skenë. Jihi është prej dashurisë. Dashuria është marrë gërma jë. Thëja është marrë prej shqiptarisë, do më thonë Shqipria. Edhe ija ka gërmën e funit që e ka të kesi, e ka temnit bobit, do më thonë që është quit gane. Do më thonë është bashkim. E kom marrë ka një gërë më të gjonave që ka unë i kom pasë matë shtrejta, edhe është për mu kesi. Kjo është kesi, është dashuria jeme ma e modhe që egzistan, po kesi ka pas një fatkesi me prindrit, na jena nda, unë me ish bashkëshorten time. U befasova shumë kur e ndëgjova këtë, sepse realisht nuk është bërë publike. Jo, nuk e kom bërë publike, nuk e kom bërë publike, s'ki që ka bërë publike, do më thonë, kur s'ki që ka bërë, është diçka personale jotja, është diçka private, unë me momin e kesit jena nda, kena ndikon një vit e 7 muaj që nuk jena bashk, kena vendosë, ashtu ka qenë më mirë, kena po që nuk funksionon lidhja jonë, problematikë normalisht ka qenë edhe profesioni jemë prej aktorit, sepse ti duhet t'jesh pak edhe në levizja dhe ju me konë në shtatë gjithkuën të shpia, kanë qenë problemet tona personale, edhe që atër kena vendosë që mi dhonë fund, në jena të ndamë, kena një raport jashtë zakonisht shumë të mirë, saj përket për vajzen, sepse nuk duhet bo asjerë një gabim, sepse fëmija është gjithmonë krijesë pa fajshme, fëmija nuk ka faj, pse prindrit nuk po merren vesh, edhe për fatë mire kena gjetë një gjutë për bashkët, për kesin, komunikojmë saj për ketë vajzës. Ku po qëndron kesi? Kesi jeton München, dhe më thonë jeton Minhen, për i ferit Minhenit, jeton me momin e vetë. Une e kom kohën time që shkoj e marë, dhe më thonë, gjdo të dytë një avi, bjen gjdo të dytë një vikend, shkoj gjithmonë e martë premtën, shkollë, edhe e kthej të honën. So, keni arrit mja u shpjegu që pse mami dhe babi nuk qëndrojnë më bashkë? Ka qenë e vështirë në fillim, ka qenë e vështirë në fillim, se gjithmonë ka kërku mu, sepse vajzat lidhen shumë me babin. Êshtë shumë e vërtet. Edhe une e kom pasë shumë të nishë me këtë pjesë, tjash zakonisht edhe e kom vujtë shumë, mërëna vetës tam, larkësin ose mos me ka në ofër fëmi së temë, nuk e auroj asë një prindit mund shumë këtë botë, mos me e posë fëmi në gjithë ditë me eduku vetë, ose mos me qenë ofër, për ja që është pjesë e jetës jë mundu kejsit mi a shpjegu, sigurisht edhe mami vetë ka folë me ta shumë, ja kom shpjegu edhe unë, i kom thonë që babi tash na i kena dy shpia, kjo është shpia babit, ati është shpia mamit, ka njëherë është pak të kanjozë e kështu, ka qef, thëtë momi nuk ma ka ble këto, dhëtë mi a ble une, kër shkën të momi, thëtë s'ma ka ble babi këto, dhëtë me ma ble ti. I djenë mirë, apo putan i djenë mirë, ka njëherë me, shtu, normalisht fillimi ka qenë e vështirë, pastaj me kalimin e kohës edhe fëmija e kuptanë, sepse njerëzit mendojnë që fëmit nuk kuptojnë, po fëmit e kuptojnë gjdo gjohë që ka ndodhë, ma mirë është mundo, se sa mi po dy prind pa lumëtër që jetojnë, sepse krejt bjen kurrizin e fëmis, krejt ai stres transmetohet të fëmija, kur e shetë që nuk po funksionan, as fëmija nuk ka me koni lumëtër. Unë e sëtë jem shumë i lumëtër, sepse e shë kesin shumë të lumëtër. Në më thonë, gëzimi saj maj madhja është kushkan me morë babi, normalisht mërzitet kërë e qaj të momi, po i thonë babi vjen prap, ka me të marë, edhe unë e kom me veti me pëshime në Kosovë. Po, këta dishta mundojnë, sepse e poshë që në Instagram e kom poshë që po mundojsh me mbajtë shumë të lidur për Kosovën dhe familje. Sigurisht, jo mundu me mbajtë përshka këllë të gjuhë, sepse kjo shkon në shkollë atje, edhe normalisht mungesa komunikimit është pak probleme gjuhës, pikrish arsyja ka qenë kjo, unë e komplet pëshimet një mujë sa jam Kosovë, vetëm me vajzën teme jam, e kom marrë nga Gjermania, jam marrë këtu kohën ja dedikaj 100%, në më thonë momentin kër e kam mundona, edhe ato ditë kër nuk e kam, me marrë kohë me ta, me aplotësu dëshirat, me folë, me komuniku, me dalë, po kjo është jeta, Adelin. Me rëndësi me qenë të lumëtur të gjitha polet. Me rëndësina shumë të lumëtur, ajo është shumë e lumëtur shqyrë zotit, me atë sa kom komuniku, kesi është shumë i lumëtur, apo këptan, unë jam jashtë zakonisht i lumëtur me jetën tamë, edhe vazhdojmë. Qështë e vërteta, Kreshnik, jeshtë shumë i ri në mosh, edhe sigurisht unë besoj që jeta jote nuk do të bashkoj këtu, nuk përfundon këtu saj për këtë aspektit personal. Unë kam shumë gjona që më bojnë të lumëtur, më falë,
kam shumë gjona që më bojnë të lumëtër, e kam një karrierë shumë të mirë, kam njerëz bashkëpunëtorë që më dojnë, që më japin dashuri çdo ditë, kam publikun që më jap dashuri çdo ditë, kam vajzën teme që më jap dashuri çdo ditë, që gjithçka ja dedikoj asaj dhe bëj për ata, nëse baba i vet nuk i ka pas shumë sene prej babit, sepse unë moshën 9 vjeçare kam humb babin në luftë, edhe është dëshmor, edhe jam krenar që është dëshmor. Nëse unë nuk i kam pas shumë sene, tash më nona kesit mja ofru shumë sene. Por me gjithat, a është herët për me fol për një dashuri tjetër me cilën do të ndosh jetën, sepse thash jesh shumë i ri? Nuk është herët, për momentin nuk ka diçka në jetën tem, absolut. Nuk ka diçka sa i përket kësaj pjese, sepse njerëzit gabojnë kur nxitojnë, pas ndarjeve, fillojnë mu bashku me dikonin shpejt, ose mundohen me e gjeti lidhje për me harru ato, ose këto, unë nuk kom me ndu mi bo ato lloj gabime, në që se vjen diçka, mirë se ardë, i lirë jam, a më guptan, i ri jam, koha jeta është gjatë. Sigurisht. Në qofë se dikush është që une e meritaj, ose ajo meritaj, atër pëse jo. Knaci si qdo herë me të pasë në studio, falimderit shumë. Knaci për mu, une gjithmonë kërmësojnë full shumë, unë i thamë unë i jetoj prej të fullnës, sepse na e kena profesion me full, të kënë ndjesë se na të fulla shumë. Për të arsye dhe ju trasim për me full. Falimderit, une nuk ndohë, une të këty i kom stacionet që vinë intervjisë në mu, publiku nuk më shë, në asë një loj intervjiset, mund shumë në asë një loj mediumi. Unë i kom minoti me full në për studio, unë e kom venin skin, për para skenes publiku më shef gjithdo dit, unë aty duhet me full, nuk duhet me full në për studio. Êshtë e rëndësishme dhe në rastet të tila. Êshtë, është vërtet. Sepse atjes mundësh me e tregu për gjëra cilat ne do të përshmim si audiencë. Sigurisht, kështu që ka qenë një intervjis që me ngraft me ty si gjithmonë, kënësi, sinqeresht të them, unë e pak kom shumë njerës për zamër një jetën tam, njësoj për ketë medjas, për ti jeni nga njerëzi që unë kom për zamër. Falinderit shumë, si gjithmonë kënësi. Edhe të falinderoj, kënësi me qenë NOTV, me ide të reja, me seri të reja, sigurisht në kronin e malë të ATV-s. Falinderit shumë. Knaqësi e jam jo me konë nëjë. Tash pas përfundimit të kësaj bisede, përshkoj me pak marketing dhe kthehemi shumë shpejt për me vazhdu këtë edicion.